Sinoptikanët Evropian paralajmërojnë, në shtator do të paguajmë një çmim shumë të lartë, ja çfarë rrezikojmë. Ka dhe pak ditë nga shtatori dhe fillimi një vjeshte meteorologjike që këtë vit mund të jetë ndryshe nga zakonisht. Sipas përditësimeve të fundit nga Qendra Europiane dhe ACCUWEATHER, në fakt perspektivat për muajin e parë të vjeshtës janë alarmante, ajsa mund të përballemi me një stinë ekstreme, të karakterizuar nga një rrezik serios për mbytyesh. Vera e vitit 2022 po rezulton të jetë vërtet intensive për sa kohë i përket temperaturave, veçanërisht në pjesën e fundit sezonale, gjatë së cilës arritën maja shumë të larta, madje duke arritur edhe 50 gradë Celsius në Sicili, duke rënduar problemin e thatësirës dhe zjarreve në shumë prej rajoneve. Siç edhe dihet, kjo periudhë e vitit është mjaft delikate për shkak të kontrasteve të forta që krijohen midis masave ajrore krejtësisht të ndryshme, ato të fundit të nxehta nga njëra anë dhe të para të ftohta drejt zbritjes nga Evropa Veriore nga ana tjetër. Së fundmi duke hedhur një vështrim në pjesën tjetër të kontinentit, në muajt e ardhshëm pritet që nga 1 deri në 3 stuhi tropikale të arrijnë ishujt britanik, Spanjën veriperëndimore dhe Portugalinë, duke shkaktuar kështu reshe të bollshme dhe stuhi për gjatë brigjeve më të ekspozuara. Në pjesën e Evropës lindore, shihet që do të jetë një mot i ngrohtë me temperatura shumë bimesatare klimatike, ku do të mbetet një fushë jashtëzakonisht e ashpër me presion të lartë atmosferik.